Rrethet e bisedimeve për negociatat e integrimit, eurodeputetët takime me vendet skeptike ndaj Shqipërisë kërkojnë marrjen e votës pro. Partia Demokratike akuzon edhe një tjetër bashkiak socialist me dosje, verifikim për një nga 3 të zgjedhurit në qarkun e Lezhës. Qirindë e këput të hedhura para drejtorisë së policisë, shoqëria civile kërkon marrjen e masave ndaj dhunës në familje, 99 gra të vrara në 8 vite. Mbretëresha Elizabeth ultimatum për zyrtarët e oborrit brenda 72 orëve, udhëzues për vendimin e çiftit Meghan dhe Harry edhe presidenti Trump kundër revokimit. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Eurokomisioneri për zgjerimin ka nisur bisedimet me vendet që janë ende kundërshtar të hapjes negociatave të integrimit me Shqipërinë. Takimet pritet të vazhdojnë deri në 27 mars, kohë kur Këshilli Evropian do të mblidhet sërish për të diskutuar mbi Shqipërinë, por edhe mbi Maqedoninë e Veriut. Shqetësim për skeptikët mbetet drejtësia dhe reforma zgjedhore. Me 26-27 mars, Këshilli Evropian do të marrë një vendim për çështjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Liderët e Unionit do të diskutojnë nëse do t'i japin dritën njëshile vendin ton, ose do të kërkojnë që prioriteti tyre të jetë metodologjia e re e zgjerimit e kërkuar nga Franca. Për këtë arsye, Eurokomisioneri për zgjerimin, Oliver Varhelyi, ka ndërmarrë një sër takimesh me përfaqësuesit kritik të Unionit për sa i përket zgjerimit. Ai ka diskutuar më nga afër me kryeministrin francez dhe me ministrin e jashtëm holandez për metodologjinë e re të zgjerimit dhe hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pas këtyre diskutimeve, një nga vendet skeptike për Tiranën zyrtare, Holanda, i ka kërkuar institucioneve shqiptare rezultate konkrete për luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, ndërsa presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, deklaroi ditën e premte që tani është radha e Unionit që të mbajë përgjegjësinë e saj përballë Ballkanit Perëndimor. Sipas saj, nuk duhet të ndryshojnë rregullat, por metodologjia e re dhe negociatat për Tiranën dhe Shkupin duhet të ecin paralelisht. Por nga ana tjetër, një nga mbështetësit kryesor të Shqipërisë në fund të 2019-s, Bundestagu Gjerman i kërkoi vendin ton që të përfundojë me reformën zgjedhore dhe të bëjë funksionale gjykatën kushtetuese. Por pavarësisht kërkesave të gjermanëve, kushtetuesja ka mbetur në ngërçin politik mes majorancës dhe presidentit dhe për këtë arsye ka përfunduar në Venecia, ndërsa për reformën zgjedhore ndërkombëtarët kërkojnë konsensus politik. Dhe për këtë arsye miratimi i ndryshimeve po zvarritet pasi nga njëra anë Partia Demokratike nuk preferon të ulet në tryezën e komisionit të posaçëm, ndërsa nga ana tjetër opozita parlamentare kushtozon votën e saj me ndryshimin e sistemit. Pas takimit të Këshillit, ku Shqipëria pret një përgjigje pozitive, në maj në Zagreb Bashkimi Evropian do të ketë përballë liderit e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Partia Demokratike po verifikon një nga drejtuesit vendor të qarkut Lezhë pasi disponon informacione se ka probleme me ligjin e dekriminalizimit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike nuk zbuloi emrin e kryebashkiakut, por tha se në momentin që do të vërtetohet, faktet do të bëhen publike. Një tjetër kryebashkiak i majt ndodhet në verifikim nga ana e Partisë Demokratike. Sipas Elis Blu, bëhet fjalë për një nga drejtuesit vendor të qarkut Lezhë. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi nuk zbuloi emra, por tha se ka informacione se një prej kryebashkiakëve ka probleme me ligjin. Në momentin që vërtetohet që ka probleme me ligjin e dekriminalizimit, faktet dhe dokumentacioni i përkatës do të bëhet publik. Po ai që dua të konfirmoj është që një nga kryebashkiakët e qarkut Lezhës, pra bashkie që përfshihet në qarkun e Lezhës, është në proces verifikimi nga Departamenti i Përkatës në Partinë Demokratike. 3 drejtuesit vendor të qarkut Lezhë janë përkatësisht Pierin Dreu, Ndrec Dedaj dhe Majlinda Cara. Bardhi u ndal edhe tek situata e rënduar e kriminalitetit në vend, që siç u shpreh ai vijon prej vitesh, ndërsa hodhi akuza për lidhje të politikës me krimin. Kjo ka qenë arsyeja pse kemi patur pjesë të programit ton luftën ndaj fenomenit të drogës, sepse pikërisht trafiku i drogës edhe veprimtaritë të tjera kriminale të kësaj natyre sjellin ngjarje të tilla të rënda kriminale që trondisin mbar opinionin. Deklaratat Gazmend Bardhi bëri gjatë një takimi me strukturat e Partisë Demokratike në Lezhë në kuadër të aksionit opozitar.
Pas 17 vitesh rrugës drejt uzinës së Ballshit në Patoz do t'i hiqet emri Mehmet Shehu. Vendimi është marrë nga Gjykata Administrative e Vlorës, që ka pranuar ankesën e familjes Jonuzi, e cila shprehu pretendimin se ishin përndjekur në kohën e ish-kryeministrit të periudhës së diktaturës. Prej datës 29 maj 2002 në Patos, rrugës drejt uzinës së Ballshit, i është vendosur emri i ish-kryeministrit të kohës së diktaturës Mehmet Shehu. Madje edhe në aplikacionin e hartës online, emërtimi është i dukshëm. Ky fakt ka sjellë edhe reagimin e familjes Kaçeli, i cili ka kërkuar komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi dhe Bashkisë së Mallakastrës heqjen e këtij emri. Kjo pasi paraardhës si tyre Jonus Kaçeli rezulton të keq qenë i dënuar politikisht dhe i torturuar në vitin 1951. Edhe pse në vitet 1942-1944, Jonus Kaçeli ju bashkua forcave partizane, në vitin 1951 ai u konsideruar mik i partisë. Pas arrestimit, ai është torturuar në hetuesi. Madje rezulton të jetë vrarë nga oficerët e sigurimit në 25 shkurt të vitit 1951, ndërsa familja ju internua. Për këtë shkak, djemtë e tij Osmani dhe Mirvjeni kërkuan heqjen e emrit nga bashkia, si dhe kanë kërkuar reagimin nga komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi. Ky institucion në 13 qershor të 2018 ka marrë vendim mbi këtë çështje, duke kërkuar bashkisë të heqë emrin, por as ky veprim nuk është marrë parasysh, çka ka bërë që familja Kaçeli t'i drejtohej gjykatës. Pas analizës së të dhënave, gjyqtari i gjykatës administrative të shkallës së parë në Vlorë, Keldhima, e ka cilësuar të pavlefshëm vendimin e bashkisë, si dhe ka vendosur heqjen e emrit të Mehmet Shehut nga kjo rrugë. Shoqata kombëtare adetare kërkon nga shteti që 11 janari shpalljes së Shqipërisë Republik të njihet si datë historike. Historian dhe adetar u shprehen se njohja e kësaj date është në një ngërç juridik dhe anatemohet për shkak të asaj që erdhi pas vitit 45-46. Pas ditës së çlirimit, historianët kanë nisur një tjetër debat për datat historike të shtetit. Shqipëria është shpallur republik me vendim të parlamentit në 11 janar të vitit 1946, por kjo datë ka mbetur një fakt historik dhe nuk ka asnjë ceremonial të përcaktuar për të festuar. Në fakt, prej vitit 1991 nuk ka patur asnjë organizim për të kujtuar këtë datë. Historiani Mojkom Zeqo deklaron se jemi në një ngërç juridik, por thekson se duhet të festohet si një datë historike. Nuk është një fest politike, është një fest historike, për mendimin tim. Edhe në dokumentat që janë mas 90-ës, për shembull tekstet e kushtetutës, thuhet në Republikën e Shqipërisë. Por ka një ngërç juridik, ka një alergji që s'përmendet kur u themelua Republika e Shqipërisë. Kryetari i shoqatës kombëtare adetare Idajet Beqiri shprehet se në vendet e rajonit festohet dita e shpalljes së Republikës. Pse se përkujtojmë? Pse e anatemojmë edhe e quajmë si të ligë? Pse e quajmë si komuniste? Kjo është një vetvrasje që në radhë parë shteti ja bën vetes tij. Beqiri gjithashtu citoi edhe mesazhin e ish-presidentit Mojsiu në lidhje me këtë çështje. Ajo është histori e Shqipërisë, është dita që përfundimisht u shpall krijimi i Republikës Shqiptare pas rënies së monarkisë. Ju uroj shumë sukses në këtë aktivitet mrekullueshëm që po bëni Alfred Mojsiu. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin përfaqësues të shoqatave të ndryshme adetare, që gjithashtu shprehen rëndësinë e promovimit dhe përkujtimit të 11 janarit. 99 gra janë vrarë prej vitit 2012 nga të afërm të tyre. Pjesa më e madhe rezulton që të ketë pasur urdhra mbrojtje, kur rasti më i fundit është ai në Kamës. Në shenjë proteste dhe duke kërkuar masa prej policisë, përfaqësues të shoqërisë civile kanë ndezur qirinj dhe kanë vendosur disa këpucë para drejtorisë së policisë. Një ditë pas ekzekutimit barbar nga ana e konatit të një gruaje 35 vjeçare në Paskuqan, përfaqësues të shoqërisë civile organizuan një tubim përpara drejtorisë së policisë së Tiranës. Në shenjë simbolike para drejtorisë së policisë, ata mbajtën ndezur qirinjsi dhe kanë vendosur disa këpucë femrash. Drejtuesët të ruajtjes së rendit i kërkuan marrjen e masave për zbatimin e urdhrave të mbrojtjes, pasi shkelja e këtyre vendimeve është shoqëruar në mjaft raste me vrasje. Nuk ka vdekur e dënuara dhe vrara nga kunati, po në këtë rast ka vdekur shteti, ka vdekur policia. Dhe kjo nuk është metaforë, është e vërtet. Policia shqiptare prej shumë vitesh nuk mbikëqyr urdhrat e mbrojtjes që lëshohen nga gjykatat e Shqipërisë.
Një nën e vetmuar që punon në fasoneri në kushte kafshërore me 5.000 lekë ditën me një vajzë të mitur dhe ajo e mitur punon në fasoneri, vritet barbarisht nga kunati dhe pse kishte dhe urdhër mbrojtje dhe pse kishte bërë denoncime. Enkeleda Çapoku, 35 vjeçare, ekzekutuar dje nga kunati i saj, ishte me një urdhër mbrojtjeje për shkak se autori e përndiqte dhe shantazhonte. I njëjti rast të shënuar dhe me gjyqtaren Firdes Afizi, ndërsa nga viti 2012 rezulton se janë plot 99 gra të vrara. Gjykata e Fierit ka vendosur të lërë në burg autorët e vrasjes së 50 vjeçares Drita Saliaj në Mallakastër. 2 16 vjeçarët Luis Saliaj dhe Sindi Sheaj kanë pranuar krimin duke shprehur pendes para trupit gjykues, ndërsa Erviz Zotaj ka mohuar ngjarjen. Në masa të larta sigurie me pranë nga në duar dhe të braktisur nga familjarët, 3 autorët e dyshuar të vrasjes makabre të Drita Saliajt u paraqitën të shtunën në gjykatën e Fierit. Trupi gjykues i drejtuar nga Alkida Lica i vendosi të lërë në burg 26 vjeçarin Erviz Zotaj, si dhe 2 16 vjeçarët Luis Saliaj dhe Sindi Shehaj. Zotaj ka mohuar krimin duke thënë se nuk ka qenë i pranishëm në ngjarje, ndërsa 2 të miturit shprehën edhe pendes para trupit gjykues. Erviz Zotaj mbrohej nga avokati Erlis Nakollari, Sindi Sheu nga agenti Hema, ndërsa Luis Saliaj nga Besnik Gega. Mbrëmjen e 5 janarit, 3 të rinjt shkuan në shtëpinë e Drita Saliaj me qëllim për ta grabitur. Rezistentës së 50 vjeçares ata ju përgjigjen me dhunë, duke i marrë edhe jetën. Më pas të rinjt e kanë lidhur Drita Saliajin dhe trupin e pajet e kanë hedhur në rezervuarin në fshatit Gjerbës. Ngjarja e rëndë që tronditi opinionin publik u zbulua 2 ditë më pas, më 7 janar. Panik dhe ankth tek pacientët e spitalit të Durrësit pasi flakët përfshin natën vonë pavionin e kardiokirurgjisë. 100 pacientë, të cilët ishin shtruar në 4 pavione, janë evakuuar, ndërsa 5 prej tyre u dërguar në Tiranë për të vijuar mjekimin. Prokuroria ka nisur hetimet, ndërkohë kjo është hera e 4 që ky spital përfshihet nga flakët. Spitali Rajonal i Durrësit është përfshirë nga një zjarr orët e para të mëngjesit të së shtunës. Ngjarja ka shkaktuar panik tek pacientët, familjarët e tyre dhe personeli mjekësor. 5 pacientë janë asfiksuar, ndërsa 100 të tjerë të shtruar në 4 pavione janë evakuuar përmes shkallëve të emergjencës, ndërsa më pas janë akomoduar në ambiente të tjera të spitalit. Prokuroria e Durrësit ka nisur hetimet për të hedhur dritë mbi ngjarjen, por paraprakisht dyshohet se shkak ka qenë një shkëndijë elektrike. Sipas policisë, zjarri ka përfshirë fillimisht kabinën elektrike të katit të parë dhe më pas ka vijuar deri në katin e 4. Drejtoria e Spitalit Rajonal tha se 5 pacientët e asfiksuar që kishin nevojë për oksigjen u dërguan në Spitalin e Traumës në Tiranë. Mund të ketë pasur një shkëndijë elektrike në panelin e elektrik të katit të parë që ka komunikuar me panelet të tjera të katit. Ka qenë një situatë që pacientët dhe personeli me të drejtë janë shqetësuar, ka pas tym të zi. Në Tiranë kanë hikur ndoshta 4 ose 5 pacientë. 5 pacientë kanë ikë gjithsej, ikën momentet e para sepse ishin ato që kishin më shumë probleme për pjesën e oksigjenit dhe oksigjeni në atë kohë në godin u stakua. Prej ndërtimit, Spitali Rajonal i Durrësit është përfshirë 4 herë nga zjarri, ndërsa në muajin nëntor të vitit të kaluar pësoi dëme për shkak të tërmeteve. Sëmundja e meningjitit, e cila ka shkaktuar deri tani një viktim, ka zgjuar kujdesin e mjekëve infeksionistë. Ata sugjerojnë të ketë kujdes për higjienën personale dhe të qëndrohet larg të prekurve pasi i përhapet nëpërmjet ajrit. Më të rrezikuarit janë fëmijët dhe të moshuarit. Një ditë pas konfirmimit të një rasti me pasojë vdekje nga meningjiti, mjekët tregojnë shenjat dhe kujdesin që duhet treguar për të mos u infektuar nga njerëzit që mbartin këtë virus. Sipas mjekëve, sëmundja përhapet përmes kollitjes dhe të shtimës. Është sëmundje ngjyse, domethënë vjen nga kontakti ngushtë mes dy personave. Por rrugët janë rruga kryesore e shpërndarjes është rruga ajrore, me spërklat e pështymës, gjatë të shtimës ose të kollës, shpërndar nga personi infektuar te personi i shëndosh. Ato implantohet tek zgavra e hundës ose ajo e gojës dhe pastaj pasi kalojnë barierat mukozale futen në qarkullimin e gjakut deri në tru. Më të rrezikuarit nga kjo sëmundje janë fëmijët, të moshuarit apo edhe personat me sëmundje kronike. Ndaj kujdesi duhet të fokusohet te ata, e të nisë menjëherë mjekimi me antibiotik. Kontingjentet më të predispozuara për të zhvilluar këtë infekcion bakterial apo viral janë
Fëmijët janë të moshuarit, janë personat që vojnë nga sëmundjet kronike, personat që kanë një sistem imunitar të rënd, kura e vetme është me antibiotik, me thënë ajo e trajton. Ndërsa virali është diçka më e lehtë e mund të kalojmë ndoshta edhe në shtëpi. Meningjiti është një sëmundje virale bakteriale e cila prek të gjithë ata që kanë imunitet të dobët. Ndër shenjat e para dalluese janë temperatura e lartë, të vjellat dhe dobësi. Instituti i Shëndetit Publik ndërkohë pritet të nxjerrë analiza të tjera sa i përket të dyshuarve si të prekur nga kjo sëmundje. Pasion ose sfidë, por në Vlorë këtë fundjavë ka pasur edhe nga ata që kanë shijuar notin edhe pse dielli nuk ka qenë prezent si në ditët e tjera. Specialistët nga ana tjetër rekomandojnë kudo që nuk ka probleme kardiake ta ushtrojë sportin e notit edhe në dimër. Megjithse temperaturat janë vërtet të ulta, kjo nuk i ka ndalur as pak vlonjatët, por dhe personat të ardhur nga qytetet e tjera që të frekuentojnë detin. Ka kush e bën për pasion, të tjerë bëjnë për sfidë, ndërsa disa të tjerë të shtyr nga situata e mirë e motit. Por në Vlorë këtë të shtunë nuk ka munguar asnjë prej këtyre hobeve, kur kalimtarët, por dhe kamera, ka fokusuar njerëz që jo vetëm kanë guxuar të futen në det, por dhe kanë notuar për minuta të tëra në sfidë me kohën, me moshën dhe me stinën, apo diellin që haroi të dilte këtë fundjavë. Termometri ka shënuar 8 gradë, por as kjo nuk ka penguar askënd të shijojë këtë notë. Deti në dimër kur është ftohtë shumë jashtë, deti duket i ngrohtë. Cila është kënaqësia më e madhe që ju jep në këtë moment? Mua më pëlqen e ftohta gjithmonë. Kastriota Jari, 62 vjeçari, banues në Fier, ish futbollisti i Apollonis, me origjinë të vjetër vlonjate, ja del që të sfidojë temperaturat e ulta, duke notuar në Adriatik. Siç shpreh dhe vet ai, kjo tashmë është kthyer në një traditë për të, duke u larë thuajse çdo javë në Vlorë. Në rastin konkret, përgatitja fizike më parshme e tij si futbollist e ka ndihmuar padyshim ta ushtrojë këtë lloj sporti. Unë jam marrë me sport, me thënë vërtetën, kam los futboll me ekipin e Apollonis, edhe ndoshta dhe përgatitja mund të jetë që më shtyn drejt futjes në ujë të ftohtë. Sipas ekspertëve, nëse nuk ke probleme kardiake, noti në dimër të bën shumë mirë, duke e kthyer atë në një çelës sekret për një shëndet të mirë. Qeveria turke premton ndërtimin e lagjeve me standarde në Laç në nënshkrimin e marrëveshjes me kryeministrin e Shqipërisë për ndërtimin e 500 apartamenteve. Ministri Murat Kurum nënvizoi mbështetjen e Turqisë për ndërtimin në zonat e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Qeveria turke do të vijë në ndihmë Shqipërisë me ndërtimin e 500 shtëpive në Laç pas shkatrimit të godinave nga tërmeti 26 nëntorit. Marrëveshja është firmosur ditën e shtunë në kryeministri mes ministrit për rindërtimin Arben Ahmeti dhe atij turk Murat Kurum. Ministri turk tregoi që ndërtimi i banesave në zonën e Laçit është një porosi e presidentit Erdogan, ndërsa kërkoi nga qeveria që brenda janarit të dorëzojë truallin për të nisur ndërtimin. Shpresojmë që brenda janarit të na dorëzohet trualli për ndërtimin e 500 shtëpive. Kompleksi i banesave do të ndërtohet sipas të gjithë standardeve dhe traditës shqiptare dhe me të gjitha infrastrukturën e nevojshme për shërbimet publike ndaj komunitetit. Kryeministri Edi Rama nënvizoi se ndërtimi i banesave të reja në Laç do të jap fund edhe përmbytjeve në këtë zonë, pasi përveç ndërtimit të banesave do të ketë punime në infrastrukturë publike. Agjencia e angazhuar për ndërtimin e këtyre 500 njësive do të bëjë të mundura këto 500 njësi banime, nga ana tjetër ne do të angazhohemi në Fondin Shqiptar të Zhvillimit për t'i dhënë një zgjidhje përfunimtare një problemi të vjetër të trashëguar në zonën e Bashkisë Laçit, që lidhet me përmbytje. Ndërtimi i 500 shtëpive në zonën e Laçit e prekur nga tërmeti 26 nëntorit pritet të përfundojë brenda korrikut të këtij viti.